إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فلندريمت ينفر الله جل جلاله Zotin ton falenderojm prej ti ndihmë, falë dhe mbështetje kërkojmë. Atë njeri të cilin e drejton Zoti, askush nuk mundet ta humbas, a njeri që humbet rrugën dhe rrethën e tij, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtojë. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut xhallashanuhu nja dhe i pashoq. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit dhe është dërguari i tij i fundit. Të nderuar besimtar dhe besimtare, vëllezër dhe motra, Zoti ynë, Allahu xhallashanuhu, thot në Kur'anin famlart, ne të dham ty, o Muhammed, shumë mirësi në këtë botë, e të dham burimin e Keutherit në botën tjetër. Prandaj, ti falu për Zotin tënd dhe për atë prej kurban, armiku yt është farsosur, armiku yt ka për të harruar. Vëllezër dhe motra, Zoti që ne adhurojmë quhet Subuh, Kuddus, Ghaniyun, Hamid, i pastri, i lavdruari, madhështori, i panevojshmi për askënd, i vetë lavdruar. Ky Zot nuk ka nevojë për adhurimin e adhuruesve, atij nuk i bën dëm gjunahu i gjunahtarëve. Nuk ka nevojë për namazet e njerëzve, as për kurbanet e tyre, as për agjerimet e tyre. Çdo gjë që bën njeriu e bën për veten e tij, ashtu ka për ta parë punën e tij ditën e Kiametit. Nëse do gjej punë të mira, të falenderoj Zotin që e udhëzoi për të kërë mira. Nëse do gjej punë të këqija, mos ankohet dhe mos qortoj askën tjetër përveç veten e tij. Zoti është ai që s'ka nevojë për askën prej njerëzve, s'ka nevojë për askën prej melaikeve. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha kështu: ka disa melaike, engjëj që ka krijuar Allahu xhallashanuhu. Disa prej tyre dridhen dhe rënqethen kur kujtojnë madhështinë Allahu xhallashanuhu. Disa të tjerë lutojnë kur kujtojnë madhështinë Allahu xhallashanuhu, por loti i tyre bie mbi kurrizin dhe shpinat e melaikeve të tjera. Ka të tjerë që janë ruku që në momentin që janë krijuar, ka të tjerë që janë në sejdë që në momentin që janë krijuar, nuk ju jepet leje ta ngrenë kryen e tyre përveç se ditën e Kiametit. E kur të gjithë këta e ngrenë kryen e tyre dhe shikojnë bukurinë dhe madhështinë Allahu xhallashanuhu, ditën e Kiametit do të thonë subhanek, ma abedenake haqqa ibadetik, i pastër, i lartësuar je ti, o Zot, ne pas kemi adhuruar ty, si që pas ka patur hije madhështisë tënde. Vëllezër dhe motra, jemi afër ditëve të festës së Kurban Bajramit, asaj feste e cila na kujton me miliona haxhi që i përgjigjen thirrjes së Zotit lebejk Allahumme lebejk, asaj feste që na kujton me miliona e miliona kurbane të cilat priten për hir të Allahut xhallashanu në të katër anët e botës islame. Por më shumë se sa haxhit, më shumë se sa kurbanat, festa e Kurban Bajramit na kujton neve disa njerëz të mëdhenj, na kujton neve disa ngjarje të mëdha, na kujton neve disa mësime të cilat nuk duhet harrohen për asnjë prej besimtarëve. Na kujton neve se
besimi kur bëhet me bindje tek Allahu Gjellëshanuhu, sakrifica kur bëhet prej dashurisë që kemi për Allahu Gjellëshanuhu, bëhen sebeb që Zoti atë njëri që ka të tilë besim e të tilë sakrificë e bënd të paharrueshëm në këtë botë, e bënd të paharrueshëm dhe në botën tjetër, dhe ja shpërblen ati njëriju ma atë që ati si a merë mendja e ti. Festa e Kurban Bajramit, vlezër dhe motra, nga kujton Haxherën, një bashorte, një nën, një grua, në pamje tjashme shumë e dobët, por me një zemër shumë të fortë, me një zemër shumë besimtare, kur e la bashorti saj Ibrahimi, bashkë me djalin e vogël Ismailin në një vend ku nuk kish bim, ku nuk kish pemp, ku nuk kish ujë, ku nuk kish jetë, dhe filloi të kthej shpinën e largohet, ajo bëri një pyetje dhe tha një llaf pas kësaj pyetje. Tha o Ibrahim, a na ka lënë me mendjen tënde apo ka qenë urdhri Allahu Gjellëshanuhu? Ajo kthye dhe tha për Zotin është urdhri i Zotit ty le këtu. Atëherë tha, aji që të ka urdhruar tyt në lesh në këtë vend, aji s'ka për të në humbur neve, aji s'ka për të në braktisur neve. Dhe me të vërtet nuk e humbi e nuk e braktisi Allahu Gjellëshanuhu, bindje në kësaj nëne, e cila ishë shështu me bindur të këzoti, e cila dinte të mbështetej ati që nuk humbet asgjë në qije dhe në tokë, u bë sebeb që emri kësaj gruaje të bëhet i paharrueshëm, që historia e saj të transmitohet brez pas brezi, madje që dhe hapat e vrapit të saj të ndiqen këmba këmbës nga miliona njerëz në katër anë të botës. Çdo kush që shkon haxh apo në umre nuk bën gjë tjetër veçse bën të njëjtat veprime, imiton nënën e Ismailit alayhis salam, Haxherën, kjo grua e cila i tregoi gjithë botës çdo të thotë ti mbështetesh Allahun te dëshanu pa dyshim, e çdo të thotë sakrifikosh për Zotin e gjithësisë. Kjo fest, vlezër dhe motra, na kujton të madhen Ibrahim a.s., i cili u sprovua me një sprov që nuk është sprovuar as kusht tjetër për para ti dhe nuk do sprovot as kusht tjetër pas ti. Me një sprov për të cilën vetë Allahu Gjellëshanu më thanë Kur'anin famlar, inna hadha lehu el bela'u el azim, me të vërtet kjo bela, kjo sprov që të ka rënë ty o Ibrahim, është një sprovë madhështore. I dha Zoti Ibrahimit a.s. fëmijë në pleqëri, dhe të gjithë e dinë çfarë ndjeshmëri e ka të t'japë Zoti një fëmijë në pleqëri, atëherë kur ka humbur shpresa që mund të t'japë Zoti trashëgimtar. E urdhëroi Zoti ta lejë fëmijën e tij dhe bashortin e tij në një vend ku nuk kishte jetë, dhe çdo prindë dinë se çfarë boshlloku i krijohet në shpirt dhe në zemër kur lën një pjesë të familjes së tij. Por më shumë se sa kaq, kur fëmia u rrit, kur u lidh shumë zemra e Ibrahimit për Ismailin, kur shkonte krah për krah me tjatin e tij, këmbë pas këmbë pas tjatit të tij, i kërkohet Ibrahimit alayhis salam prej Zotit që ta bëjë kurban djalin e tij. Por Ibrahimi a.s. tregoi që nuk e adhuronte Zotin me interes dhe vetëm për ditë mira. Ai tregoi që nuk ju mbushtua kur shpirti dhe zemra nga kërkesa e Allahut Gjellëshanuhu, ai vërtetoi me vepër se e donte Zotin më shumë se çdo gjë tjetër, më shumë se sa vetja e tij, dhe më shumë se sa zemra e tij, më shumë se sa Ismaili i vogël. Dhe kur që të dy bashkë u dorëzuan për para urdhrit Allahu Gjellëshanuhu, kur vendosi djalin e ti me balin tokë për të borë kurban atë, na dhejna hu eja Ibrahim katë saddak të rruja, inna vë gjedhena keminel muhsinin, o Ibrahim, ti e qove në vend urdhrin Allahu Gjellëshanuhu, ëndrën që peja realizove, ne me të vërtet të gjithëm ty që je prej bëmirësve. Zoti, këtë besim ka shtë matë të Ibrahimit a.s. Këtë sakrificë jo është vështirë ta shpjegosh me fjale, ta mendosh me imaginat, e jo më t'i kërkohet dikujt që ta bëjë e ta zbatojë për Allahun Gjellëshanu, ky Zot e bëri që tjetë një vepër e paharrueshme, e bëri Ibrahimin më të zgjedhurin e gjithë njerëzve, e bëri atë mik të Allahun Gjellëshanu, baba të gjithë pejgamberve që erdhen pas tij dhe imam për gjithë njerëzimin. Kjo fest, vlezër dhe motra, na kujton Ismailin a.s., atë fmi, atë tri që i kërkohet një provim shumë i rëndë, i kërkohet që të bëhet kurban për Allahun Gjellëshanuhu. Nëse i kërkojmë në fmi së tonë diçka
që është namazin ko, apo ndoj sakrifis tjetër, ne e dim se sa vështire kemi ne dhe sa vështire ka fëmija. Por kjo fëmiji nuk ishte si gjithë fëmijë tjerë, kjo ishte fëmiji që e njihte tjatin e ti, e dinte se babai i ti është njëri i zgjedhur i Zotit dhe babai i ti ka shumë dashuri për fëmijën e vetë. Aja njihte Allahun Gjellëshanu dhe e dinte se Zotit është më i mëshirëshëm për Ismaili se sa vetë Ibrahimi a.s. Kur ju tha kjo kërkes nga Ibrahimi, ta, ja e beti fa'ma të umër, se të gjiduni insha Allahum i në sabirin. O baba, qoje në vend atë që urdhërohesh, mua me leje të Allahum Gjellëshanu do të më gjesh prej durimtarve. Thonë që nuk ka modesti më të madhe se sa modestia Ismailit a.s. Të pranosht bëhesh kurban prej Zotit, e thuash me leje në Zotit do të më gjesh prej durimtarve, kjo të regon modestin që kishtë aji për para Allahum Gjellëshanu. Por Zotit edhe këtë Ismail e borit veçant mes njerëzve tjerë. E shpagoj me një kurban të rallë që ka zbritur vetëm një herë në tokë. Bori që sa herë të bëhet një kurban, simboli këti kurbanit të Ismaili, a.s. edhe mbi gjitha bori që nga trungu familjare i këti pejgamberi, të vi njëri ju më mirë dhe profeti më madh i Allahu Gjellëshanu, të vi profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Vezër dhe motrë, falë Zotit po jetojmë në ditë të mëdha. Në ditët më të mëdha që ka krijuar Allahu Gjellëshanu, 10 ditët e para të muajit Dhulhijje, janë ditët më të mira të Zotit të gjithësisë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha, nuk ka punë më të mirë dhe më të dashur tek Zoti se sa puna që bëhet në 10 ditët e para të Dhulhijjes. Të pranishmi të pyetën o profeti Zotit, po ai njeri që del dhe lufton në rrugë të Zotit, a nuk është më mirë se sa 10 ditët e Dhulhijjes? Jo, tha profeti alayhis salam. Edhe ai tha nuk është më mirë se sa 10 ditët e Dhulhijhes, përveç se një rasti kur njeriu del të luftojë në rrugë të Zotit me jetën dhe pasurinë e tij dhe i le që të dyja në fushën e betejës, vetëm këtë rast luftëtari është më i mirë se sa njerëzit që bëjnë punë të mira në këto ditë. Prandaj vëllezër dhe motra, shtoni punë të mira në këto ditë. Shtoni fjalë të mira në këto ditë. Kieni zemrën të mirë në këto ditë. Me shpresën që Zoti pranon gjitha punët tona të mira, me shpresën që ditën më të madhe të Allahu Gjellëshanu, ditën e Arafatit falen gjitha gjunahet tona, dhe me shpresën që ditën e Kurbanit Zoti na shpaguan prej xhehenemit dhe na bën prej të afrorëve tek madhështia e Tij. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain, thumma amma ba'd. Lezër e motra besimtare dhe besimtare, puna më e mirë që mund bëj një musliman në 10 ditët e para të Dhulhijhes është prerja e kurbanit. Ati kurbanit për të cilin ka thënë Allahu Gjellëshanuhu, nuk shkon tek Zoti, as gjaku i kurbanit dhe as mishi i ti, por tek Zoti shkon devotshmëria ati personi që ka bërë kurban për Allahu Gjellëshanuhu. Ati kurbanit për të cilin ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur të bëni kurban, bëjeni me zemër të mirë se Zoti shikon në zemrat tuaja. Ati kurbani për cilin ka thënë profeti alayhis salam, kush bën kurban për hatër të Zotit me pikën e parë të gjakut që derdhet në tokë, i falen atij të gjitha gjunahet dhe ky kurban do t'i dalë përpara këtij njeriu ditën e Kiametit me lëkurën e tij, me trupin e tij, me brengjet e tij, do të dëshmojë për këtë njeri përpara Allahu Gjellëshan. Prandaj Zoti na bëf për atyre njerëzve që kurbanin e tyre e bëjnë për të afruar tek Allahu Gjellëshan, se kurban do thot afrim tek Zoti. Zoti na bëf për atyre njerëzve që kurbanin e tyre e bëjnë shenjë falënderimi për të mirat e pafundme që na ka dhënë Allahu Gjellëshan. Zoti na bëf që me mishën e këti kurbani të gëzojmë familje tonë, të mbajmë farefisin tonë dhe të vim në ndim atyre njerëzve që presin ndimën dhe mbështetjen tonë. Edhe një herë lutem Allahun Gjellëshanu, që atyre që Zoti jo ka bërë mbarë të shkojnë e vizitojnë shtëpinë e tij, t'i kthej Zoti me gjunahet falura, të pastër si ditën që i ka lindur nëna e tyre. Atyre që do të bëjnë kurban për Allahun Gjellëshanu, t'ia pranojë Zoti kurbanet e tyre, t'ia shpërblejë shumë fishin në këtë botë me të mira materiale dhe t'ia bëjë sebeb për faljen e gjunaheve për ata në botën tjetër, dhe Zoti atyre që s'patën mundësi as të shkojnë haç,
as bëjnë kurbanet e tyre, të japë Zotit mundësi të bëjnë punë të mira, të thonë fjalë të mira dhe mbi gjitha të kenë zemra të mira dhe të kujtojnë mesazhet e mëdha të kësaj feste. Allahumma amin, amin. آمين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين الله ونا برنوف تجيذ إن شاء الله وأقم الصلاة